të vjetrat të banimit kolektiv të ndërtuara para luftës janë në gjendje jo të mirë. Qytetarët mendojnë se duhet të gjetur një zgjidhje që këto banesa të ngjyrosen dhe të merremetohen, nga si në këtë gjendje nuk i japin pamje të mirë qytetit. Duhet patjetër se edhe këta paguajnë tatim në pronë në komunë, duhet patjetër të kenë një bashkëpunim me komunën, edhe të mirën vesh që dal nga dal, edhe një pjesë participojnë banorët, po edhe komuna, kështu që tjetë një pamja ma e bukur në qytetë, se vërtet, kjo është pjesë, do të thotë, mjerimi madha. Do të thotë, tu është zbukuruar me këto druj, me këtë pamje, por këto banesat e vjeta cilat kanë betur edhe kanë një rëndësi shumë të madhe, të riparohen, po këto do të ndërmirët masa nga kuvendi komunal, të investohet edhe të zbukurohet ende qyteti me këto banesat. I ruajmë këto banesa se me të vërtet nëse rregullohen të japin një pamje shumë të mirë qytetit tonë të Parizajt. Në komunë thonë se është ndarë një buxhet, por që po kërkohet ndryshimi i kategorizimit. Kërkesa e komunës së Parizajt është që rregullimi i banesave apo fasadimit jashtëm të kategorizohet tek kategoria e investimeve kapitale, mirë po Ministria e Financave po e fut tek kategoria e subvencionimeve. Andaj ju e dini që gjitha komunat e Republikës së Kosovës, këtë rast edhe komuna e Parizajt, nuk kemi mjete të mjaftueshme tek kjo kategori, andaj po shpresojmë shumë që Ministria e Financave ta ketë një mirë kuptim në këtë rast me komunën e Parizajt, mënyrë që kërkesa jonë të aprovohet dhe mënyrë që të fillohet edhe implementimi i projektit. Në Parizaj konsiderohen rreth 15 objekte të banimit kolektiv të vjetra, të cilat janë ndërtuar nga vitet e 50-ta deri në vitet e 90-ta.